Shikues e Euronews Albania, mirëdita, do t'jemi bashkë në këtë hapësirë informative për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës. Një person ka mbetur i plagosur gjatë një operacioni antidrogë në Tiranë. Tre të rinë nuk janë bindur thirrjes për të ndalur dhe kanë tentuar t'i shtypin me makinë efektive. Policia është përgjigjur duke qelluar me armë zjarri. Prokuria e posaçme nis tjetër hetim për kryebashkiakun e Rogozhinës Edison Memolla, veç akuzës për shpërdorim detyre, Edison Memolla po hetohet edhe për pastrim parash. Ambasadori amerikan në Prishtinë kërkon nga Kosova të zbatoj premtimet për marrveshjen me Serbinë. Hovener shpreh se SBA pret nga Albin Kurti të punoj me aleatët perëndimor. Bashkimi Evropian shpërson masat kundër Vladimir Putin për grurin dhe gjithë produktet që importohen nga Rusia do të paguhet tarifë deri në 50% të çmimit. Kombëtare përballet sot në mbrëmje me ekipin e Kilit në Panama, trajneri Silvinho pritet të rikthej në sulm mbrojën. Do të njemi më gjërësisht me lajmet. Një iri në Tiranë tentoi të shtypë me makinë efektive të policisë pasi këta të fundit i kërkuan të ndalonte automjetin. Tre të rinj që dyshohet se janë trafikantë të lëndëve narkotike u arrestuan nga uniformat blu të kryeqytetit. Një operacion antidrogi zhvilluar rreth orës 23 të kësaj të enjtë nuk ka shkuar ashtu siç duhet. Jeta e tre agentëve të antidrogës u vu në rrezik pasi një trafikant nuk ju bind urdhrit të policisë për të ndaluar automjetin. Enea Sulejmani ishte shoferi i mjetit tip Tiguan me ngjyrë të bardhë që po çarkullonte në rrugën Mihal Duri. Ai është përballur me postoblokun e policisë, të cilët i kanë kërkuar të ndaloj, por Iriu i ka kundërshtuar dhe gjatë tentativave për t'u larguar, ka kryer manovra me rrezikshmëri të lartë për jetën e punonjësve të policisë. Në këto kushte, njëri prej efektivëve të policisë ka qelluar me armë në drejtim të automjetit dhe përpasoi është plagosur Enea Sulejmani, i cili ndodhet jashtë rrezikut për jetën, nën kujdesin e bluzave të bardha. Në automjet së bashku me Torion, kanë qënë edhe dy personat e tjerë, Igli Begaj dhe Shkëlqim Ostreni. Të tre personat u arrestuan, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim, si të dyshuar për veprat penale, prodhim dhe shitje të lëndve narkotike, kundërshtimi punonjësve të policisë dhe mosbindja ndaj punonjësve të policisë. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjet, policia gjeti dhe sekuestroi një pako me peshë rreth 1 kg lëndë të dyshuar narkotike kokainë. Sipas hetimeve të kryera nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, efektivët nuk kanë bërë shkelje për shkak se ju rrezikua jeta. Personat e vënë në pranga dyshohet se ishin furnizues të shpërndarësve të drogës në zonën e Gjamlikut dhe do të shkëmbenin drogë në vendin që u kapën nga agentët e antidrogës. Një sherë gjenate më parë mes disa personave në Gjaftoze ka përfunduar mëngjesin e së premtes me një të plagosur. Autori është në kërkim nga policia ndërse i plagosur ka marrë një plumbë në kofsh dhe ndodhet në spital i jashtë rrezikut për jetën. Një 36 vjeçar nga Shijaku është qelluar me armë zjarri dhe ka mbetur i plagosur në këmbë. Ngjarja u regjistrua mes ditën e kësaj të premteje në Gjavzotaj të Durrësit. Policia vendore bëri me dije se shtetasi Arber Hoxha, 30 vjeç, plagosi në këmbë shtetasin Enidor Dedja, punonjës si një subjekti që tregton aksesor automjetesh në zonë. Në drejtim të këtij të fundit, 30 vjeçari qelloi me breshëri plumbash, të cilat dëmtuan edhe xhamat e një autobusi të parkuar në anën tjetër të rrugës. Menjëherë pas ngjarjes, autori i dyshuar u arratis me një automjet tip Ford Fiesta. Sipas informacioneve, autori i plagosjes është konfliktuar fizikisht më herët me pronarët e subjektit ku punonte Enidor Dedja. Policia bën me dije se dyqanin në fjalë i përket dy vëllezërve Domi. Nga hetimet e deritanishme rezulton se nga të dyja palët ka pasur shkëmbim zjarri dhe një nga armët e përdorura është llojit berret. Ende nuk janë zbardhur motivet, ndërsa policia po vjon punën për kapjen e autorit. Dhe për më tepër detaje do të flasim me gazetaren tonë Kloida Gjuzi, e cila e ka ndjekur ngjarjen nga afër. Kloida, të përshëndes. Tani në vend ngjarje janë gjetur dy gëzhoja të dy armëve të ndryshme. Ka pasur shkëmbim zjarri mes autorit dhe personave të tjerë? Në fakt po, ka pasur një shkëmbim zjarri dhe pritet se do të ketë të tjera arrestime, përsa i takon ngjarjes që me cilën u njohët edhe në materialin e përgatitur, me përsa i takon plagosjes se një personi 36 vjeç
në Gjevzotaj të Durrësit. Ngjarja është regjistruar në një subjekt privat, në një subjekt tregtar që tregtonte aksesor automjetesh. Megjithatë, duke i referuar njoftimit policisë, në fakt nuk janë zbardhur shumë për sa i takon detajeve apo motiveve të kësaj ngjarje, por burimet kanë konfirmuar se kemi një tjetër pistë hetimore. Dyshohet se ngjarja ka një prapavijë roz, dyshohet se motivi ka të bëjë me një femër me ngacmimin e kësaj të fundit dhe që më pas ka sjellë edhe konfrontimin midis 30 vjeçarit të shpallur tashmë kërkim autor të plagosjes dhe dy vëllezërve të pronar të biznesit. Pasi duhet thënë që personi që ka mbetur i plagosur përmend këtu në fakt emrin e tij Enidor Dedja, punonjës i këtij subjekti tregtar, ka mbetur i plagosur rastësisht pasi është gjendur në konflikt. Megjithatë, konflikti ka të bëjë midis dy vëllezërve Domi, pronar të subjektit dhe autorit tashmë të shpallur kërkim Arber Hoxhës. Konflikti ka të bëjë sikur e thash me një femër, megjithatë nuk janë zbardhur ende detaje për sa i takon asaj se çfarë saktësisht ka ndodhur. Gjithsesi, burimet kanë konfirmuar për Euronews Albania se ka pasur edhe një konflikt fizik më herët ndërmjet autorit të dyshuar të ngjarjes dhe dy vëllezërve Domi. Brëmin e sejntës, autori i ngjarjes Arber Hoxha 30 vjeç ka shkuar pikërisht në biznesin ku ato ku dy vëllezërit tregtonin aksesor automjetesh dhe ka pasur një konflikt me tone të larta dhe madje edhe fizik. Megjithatë, mesditën e sotme në kërcënimin e një arme, Arber Hoxha është rikthyer edhe një herë tjetër në subjekt për të kërkuar kështu një farë ballafaqimi me dy vëllezërit, të cilët kanë qenë po ashtu duke poseduar një armë pa leje. Ka pasur një shkëmbim arme ndërmjet të përfshirëve, ndërmjet autorit i cili la të plagosur punojnësin e subjektit tregtar dhe ndërmjet pronarve të këtij subjekti të dy vëllezërve Domi. Një plagosje, një ngjarje në fakt që solli më pas edhe nisjen e hetimeve për sa i takon të gjithë kësaj që u raportua në fakt edhe me një njoftim zyrtar informacion para prak disi të thukët nga ana e policisë së Durrësit. Gjithsesi, ajo që është konfirmuar tashmë edhe nga burime zyrtare, kemi të bëjmë në fakt me një shkëmbim zjarri, kemi të bëjmë me dy armë të cilat janë përdorur dhe sipas ekspertizës kemi të bëjmë me një TT dhe një beret 9 mm, të cilat janë armët me të cilat janë konfliktuar të përfshirët në konflikt. E theksoj edhe një herë në fakt që punojësi i cili ka mbetur i plagosur nuk ka qenë objektivi i autorit të dyshuar, pasi ka qenë një konflikt ndërmjet dy pronarëve të biznesit dhe vet autorit, i cili duhet të në fakt mbijon të mbetet i shpallur në kërkim, pasi pavarësisht se policia e Durrësit ka ngritur pika kontrolli në të gjithë territorin e Durrësit në hyrje dhe në dalje të qytetit bregdetar, ende nuk është bërë i mundur lokalizimi dhe kapja e tij, ndërsa sigurisht vijon puna dhe kreja e zonës për të bërë të mundur arrestimin e tij. Nuk është ndihmuar shumë në fakt grupi hetimor nga dëshmia e dy vëllezërve, të cilët kanë theksuar në dëshmin paraprake se shkaku i konfliktit ka qenë ngacmimi i një prej një vajze me cilën të dy vëllezërit kishin marrëdhënie, shoqëroheshin, marrëdhënie miqësore të paktën, kështu është konfirmuar paraprakisht. Megjithatë, më tepër detaje sigurisht do të mësohen në orët në vim, në momentin që do të ketë edhe ndoshta arrestimin e autorit të dyshuar të ngjarjes. I plagosuri që ndodhet në spitalin e Durrësit është në gjendje të shëndetësore, ka marrë një plagë në këmbë dhe përpasoi në fakt nuk është në gjendje kritike për jetën, në paktën kështu kanë konfirmuar bluzat e bardha dhe pritet se do të japë edhe ai dëshminë e tij përpara grupit hetimor më njëherë sapo do të largohet nga asistenca e bluzave të bardha. I qartë, Pyeda, të falenderoj për të gjitha informacionet dhe për këtë lidhje. Ne do të vijojmë me informacione të tjera. Lihet në Burg i Riu që trafikoi me post 1.6 kg kanabis të përpunuar në laborator nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 27 vjeçari mohoi akuzat në gjykatën e Tiranës duke deklaruar se kishte tërhequr pakun për një shok i cili është shpallur në kërkim. Ilir Sefa ula në Burg nga gjykata e Tiranës për akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike. 27 vjeçari u vu në pranga në flagrancë duke tërhequr një paku me droge e mbërritur me post nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sefa i qëndroi deklarimeve të dhëna gjatë arrestimit se drogën nuk e ka pritur ai. Sipas të riut, ka qenë një shok i tij me emrin Fabian që i ka kërkuar të shkojë në post për të tërhequr pakun, tek e cila nuk e dinte se çfarë kishte brenda. Policia e Tiranës ka shpallur në kërkim 21 vjeçarin që përmendi Ilir Sefa në kuadër të operacionit të koduar Atlanta, qyteti Georgias nga ku ishte nisur kanabisi i përpunuar në laborator me përqindje të lartë të nivelit të THC-s.
Gjykata rrezoi kërkesën e avokatit mbrojtës të Riut për një masë më të lehtë sigurie, si arrest në shtëpi ose arrest në burg me afat, për t'i dhënë kohë prokurorisë që të provojë ose jo DNA-n e të arrestuarit. Për rastin, policia është sinjalizuar nga posta ku kishte mbërritur pako me drogë, duke mbajtur në survejim se kush do të ishte marrësi. Droga e sekuestruar ka peshën e 1 kg 600 gramve, e përpunuar në laborator, e cila njihet si kanabisi Monrock, me efekt më të fortë se ai normal, si dhe me çmim më të lartë. Një tjetër dosje për Edison me mollën në SPAK përveç korrupsionit zgjedhor ku dosja e kryebashkiakut të Rogozhinos ka përfunduar në gjykatë ndaj zyrtarit të lartë, ka nisur edhe hetime edhe për shpërdorim detyre me dyshime se ka abuzuar me fondet e rindërtimit. Po ashtu burime jo zyrtare bëjmë dije se SPAK po eton edhe një material të autoriteteve italiane për një transfer të dyshimit prej 1 milion eurosh që i përket lidhjeve të afërta familjare të kryebashkiakut me mollën. Ky fundit po gjykohet në gjykatën e posaçme për korrupsion në zgjedhje teksa vijon të jetë ende në detyrë. Kemi informacione të tjera. Të dhënat e Instat tregojnë se shqiptarët kanë bler më pak veshje dhe këpucë gjatë vitit 2023. Rënja e importeve shpjegohet me largimin e të rinjve, por edhe rritjen e produkteve të tjera bazës si ushqimet. Shqiptarët po blejnë më pak rroba. Të dhënat e fundit të Instat tregojnë se importet e veshjeve dhe këpucëve për vitin 2023 kanë pësuar rënjen më të madhe që nga pandemia, vit në të cilin blerjet për të tilla veshje u paksuan për shkak të mbylljes. Gjatë vitit të kaluar janë importuar 75.6 mijë ton veshje, një rënje me 3.5%, megjithatë këpucët ishin ato që kanë pësuar rënjen më të madhe me mbi 19%. Ndër arsyet kryesore e para është largimi i të rinjve, duke u paksuar kërkesa për blerje, kjo për shkak se kërkojnë të jenë gjithmonë pjesë e modës. Një tjetër shkak është dhe rritja e çmimeve të ushqimeve, duke detyruar njerëzit të bëjnë zgjedhjet më të nevojshme për të jetuar. Këpucët ishin ato që u lanë hije dhe nuk u konsideruan si të rëndësishme për të pasur. Ky trend në fakt ka prekur edhe vendet e tjera të botës, duke sjellë tkurje të porosive në fabrika dhe duke bërë që shumë prej tyre të kalojnë në faliment. Që nga tremujori i fundit të kaluar në vendin tonë kanë nisur të mbyllen qindra punishte deri në 130 punonjës si pasojë rënjes së kërkesës nga vendet partnere. Rënja e importeve të veshjeve u reflektua edhe në vlerë. Në vitin 2023 u importua 94 miliard lek veshje dhe këpucë me rënje vjetore minus 7.4%. Numri i turistëve që ka vizituar vendin tonë gjatë dimrit është rritur me 50% krahasuar me një vit më parë. Polonia dhe Italia janë në krye të listës për numrin e lartë të vizitorëve. Shqipëria është kthyer në një destinacion turizmi jo vetëm gjatë verës, por edhe në dimër. Numri i lartë të turistëve është do vit e më shumë në rritje. Shtetasit nga Polonia dhe Italia janë më besnikët në këtë dimër për numrin më të lartë të vizitorëve të huaj. Të dhënat tregojnë se numri i turistëve italian është rritur me të paktën 50% në janar të vitit 2024 krahasuar me atë të një viti më pas. Ndërkohë që numri i turistëve polak ka shënuar rritje me të paktën 4 herë. Shifra zyrtare e atyre që cilësohen si turistë pas publikimit të Ministrisë së Turizmit dhe mjedisit është 469.000. Rritje kanë pasur dhe shqiptarë të Kosovës, të cilët në janar të vitit 2024 kanë hyrë 216.000 shtetas, me një rritje me 30% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Maqedonia e Veriut ka pasur dhe ajo një rritje me 9% në raport me janar në vitit 2023, si dhe Malizi me të paktën 32.6%. Agjencitë turistike raportojnë se sezoni veror pritet të jetë i mbarë pasi rezervimet për Shqipërinë nga turistët e huaj kanë nisur prej disa muajsh. Euro mbyll javën në 103 lek, niveli më i ulët që nga dhjetori. Agentët e tregu thonë se ndryshimi kursit vjen për shkak të turizmit të zgjatur dhe investimeve, të cilat kanë sjell shtim të valutës në treg. Euro mbyll javën duke zbritur poshtë 103 lekve, rënja më e madhe që nga dhjetori 2023. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, euro këmbehet me leku në çmimin e 102.74, duke zbritur 1.8% nga fillimi i vitit dhe 10% nga njëta periudhë vitit të kaluar. Duke se leku me përfundimin e sezonit dimëror dhe afrimit të stinës së verës ka nisur forcimin e tij kundrejt euros. Agjentët e tregut atribuojnë trendin prurjeve të mëdha të valutës së huaj në treg, të lidhura kryesisht me turizmin. Të dhënat e fundit e publikuara nga Instat mbi strukturat akomoduese dëshmuan një zgjatje të net qëndrimeve dhe hyrjeve të vizitorëve të huaj edhe në muajt e ftohtë të vitit, duke dëshmuar kështu një zgjatje të sezonit turistik përtej atij tradicionalit.
Gjithashtu dhe interesi i shtuar i investitorve të huaj përbën një tjetër faktor që sipas ekspertëve ka kontribuar në një ekuilibër më të avantazhuar për lekun kundrejt euros. I njëjti trend është ndjekur edhe nga valutat e tjera, ku dollari amerikan u kumbyet të njëjtë me 94.12 lek dhe poundi britanik me 120.2 lek, vlerat më të ulta që nga fillimi i vitit. Forcimi i lekut ka ndikuar edhe në mbrojtjen e goditjeve inflacioniste. Gjatë deklaratës së fundit të Këshillit mbikëqyrës, niveli inflacionit për muajin që lan pas ishte 2.6%. Jashtë pritshmërive të Bankës së Shqipërisë. Guvernatori Genseko theksoi se nëse skenari vijon i njëjtë, politika monetare do të duhet të aplikojë një ulje të normës interesit. Forcimi i lekut ka qenë sipas bankës faktori kyç në uljen e inflacionit dhe ka ndihmuar ndjeshëm në ruajtjen e cilësisë së portofolit të kredisë në valutë, duke amortizuar rritjen e normave të interesit në euro. Por nga ana tjetër, leku i fortë ka dëmtuar ndjeshëm sektorët eksportues dhe sidomos ato të fasonerisë. Mbyllja e Muzeut Kombëtar ka anulluar një pjesë të vizitave të parashikuara nga turistët gjatë 4 viteve. Pagesa e kryer nëpërmjet agjencive sipas drejtuesve të tur operatorëve do të kompensohen. Çdo turist i të huaj që ka bërë pagesën paraprake për të vizituar Muzeun Historik Kombëtar do t'i kthehet vlera monetare e paguar. Agjencitë turistike që operojnë në vendin tonë me guida për turistët e huaj pohojnë se kjo është e vetmja mënyrë për të proceduar, pasi mbyllja e muzeut erdhi në mënyrë të papritur. Ndërkohë, një bilet për të hyrë në Muzeun Historik Kombëtar ishte 500 lek. Pagesën kthehen mbrapa sepse ato kanë bërë një marrëveshje me ministrin dhe ministria ja ka kthyer, nuk besoj sepse ka pas probleme tilla. Po gjunaf që nuk mund ta shohim, domethënë muzeun që ka objekte dhe tregon shumë bukur historinë tonë. Të mund t'ja ofrojmë Muzeun Historik në Kruaj, Muzeun Arkeologjik që është pak më i madh në Durrës, që janë shumë pranë Tiranës, dhe kështu që mund t'ja plotësojmë me disa muze të tjerë. Numri i turistëve që zbarkojnë në vendin tonë po rritet nga viti në vit, ndërkohë që si alternativa të tjera, operatorët kanë menduar Muzeun Etnografik apo ato në qytete të tjera, pasi jeta kulturore në Tiranë është thuajse e ngrirë. Është keq për turistët që nuk mund ta vizitojnë, po patjetër ne do i ofrojmë muze të tjerë. Ka muze të tjerë pastaj sipas interesave dhe është Muzeu Arkeologjik, është pak i vogël, por që mund t'i vizitojnë këto muze. Mbyllja e Muzeut Historik Kombëtar erdhi si një vendim i shpejtë i pakonsultuar me grupet e interesit, duke i vënë ata në vështirësi. Për 4 vite asnjë turist nuk do të njohë dot historinë e vendit tonë në të gjitha etapat e saj. Një aktivitet i zhvilluar në Durrës nga forcat e armatosura ka si synim rekrutimin e sa më shumë të rinjve që bëjnë pjesë të ushtrisë. Ajo që bie në sy është se vitet e fundit kërkesa në rritje ka ardhur nga gratë dhe vajzat, të cilat në total përbëjnë 15% të numrit të përgjithshëm. Numri i grave dhe vajzave të rekrutuara pranë forcës armatosur shqiptare ka ardhur duke u rritur vitet e fundit. Aktualisht, në raport me kolegët e tyre meshkuj, vajzat dhe grat kanë arritur totalin e rreth 15%. Vitet e fundit në shojnë një tendencë në rritje të femrave të cilat duan të bëhen pjesë e forcave të armatosura. Ky numër varion nga 13 deri në 15% e numri total të atyre që aplikojnë për të bërë pjesë e jona. Është një rrugëtim i vështirë, është një rrugëtim me sfida, është një aventurë. Dhe unë ja këshilloj vajzave të cilat duan të bëjnë dikush në jetë, sepse është një profesion i cili të jep shumë mundësi. Interesimi të rejave u vure edhe në aktivitetin e mbajtur në sheshin qendror të Durrësit. Dita e hapur e forcave të armatosura tërhoqi vëmendjen e nxënësve të shkollave të mesme të qytetit për të njohur nga afër me benefitet që garanton rekrutimi. Aktiviteti dita e hapur tashmë është kthyer në një traditë të përvitshme. Turi në të gjitha qarqet e vendit u jep mundësi drejtuesve të qendrës kombëtare të rekrutimit të marrin kontakte të drejtpërdrejta me të rinj që shfaqin interes për t'u angazhuar në trupën toksore apo ato detare të ushtrisë sonë. Aktualisht janë 439 vende të lira që të rinj të moshës 18 deri në 27 vjeç mund të aplikojnë deri në mesin e muajit prill. Besimtarë Bektashin kremtuan sot ditën e Sultan Novruzit. Edmond Brahimaj, kryegjyshi botëror i Bektashinve, në ceremoninë e zhvilluar bëri apel për më shumë ndihmë ndaj njerëzve në nevojë. Besimtarët Bektashin festojnë sot festën e Sultan Novruzit, ditën që simbolizon ditëlindjen e të madhit Imam Kaliu në Qabe, në të cilën sipas legjendës çdo gjë ringjallërohet, lind shpresa e ringjallja për njerëzimin. Ajo është një ditë e re kur të gjithë shpresojnë për një të ardhme më të mirë.
Babamonte ka mbajtur mesazhin e urimit me rastin e festës së Sultan Nevruzit, nga kryegjyshata Bektashinëve në Tiranë. Ai ka uruar për më shumë dashuri dhe paqe mes njëri tjetrit, duke mundur kështu egon dhe urrejtjen. Këtë ditë të bukur në këtë pranverë, ku çdo gjë qet, lulëzon. Edhe njerëzit gjallërohen në dimri që ka kaluar. Uroj që të kemi sa më shumë paqe, mirësi, dashuri midis njëri tjetrit, të merrem me veten, me punën, me diturinë, se ato do të shmangin në gjërat e këqija, për të bërë të Zotit të pastër siç na ka krijuar. Unë uroj shqiptarëve mbarësi në këto ditë vështira që po kalojmë, vetëm duke u dhëquar në dritën e librave të shenjta, duke kthyer Zotit, ne do arrim qëllimin e kësaj bote të përkohshme. Të shumë tishtë në ta që zodhën të ndishtnin një qërin në kryegjyshatën e Bektashinëve në Tiranë. Tradita dhe zakonet e kësaj feste janë viset kujdesen që të mos të mungojnë në asnjë tavolinë. Tamam, dita e ringjalljes, si që bëhet natyra, ringjallën edhe njerëzit, me gjithë vërtytet më të mira të tyre. Është byreku, mishi qingjit, edhe dhe ashuria. Ndezë e qëri? Po, pa tjetër, ndeza për vete e për shëndetin tim, ndeta për djalin, për vajzën, edhe për familjen gjithë më barë. Cili është urimi juaj për këtë festë? Gëzuar Sultan Nevruzin, mbarësi dhe fat kudo shqiptarat, kudo që janë. Çfarë keni gatuar për sot? Sot tavën. Me mishingje, byreku, edhe gurabie. Ju urej shëndet në bërësi gjithë shqiptarë, ku do si tjenë. Po, unë nuk jam e kësaj feje, po ne zakonisht e gatuajmë. Kulacin me lek, byrekun me barishte, me 12 barishte, këto janë që. Është shuar në moshën 81 vjeçare, Jorgu Papingji, shkruesi i disa prej teksteve më në zë të muzikës shqiptare. Sot u mbajtën omazhet e Jorgu Papingjit, një mjeshtër fjalësh, poezia e të cilit e gjeti shtëpinë e saj në melodit e këngës. Me laps në dorë ai hartoi vargje që flisnin deri në thellësi të shpirtit njerëzor. Papingji u lind në Vlorë më 10 qershor të vitit 1942. Në karrierën e tij për i thuaj 5 dekadash ai numëron mbi 4000 poezi të mirëfillta, poezi të cilat i veshin me muzikë duke lënë shenjë në shoqërinë shqiptare. Ndër këngët e shkruara nga Papingji veçohen Kur jemi bashkë ne të dy, e vitit 1980 kënduar nga Luan Zhegu, Vetëm një fjalë e kënduar nga Elsa Lila, Si jam tribu kënduar nga Aurela Gaça, Të dua o jetë kënduar nga Ema Qazimi, Kur e humba një dashuri e kënduar nga Manjola Nalbani dhe shumë këngë të tjera. Pavarësisht pikëllimit të saj, bashkëshortja Tatiana gjen ngushëllim në faktin se Jorgo iku i përmbushur dhe gjen forcë në kujtimet që krijuan së bashku. Unë jam rrit me Jorgon, se unë jam njohur me Jorgon që 19 vjeçë dhe tash jam 74. U mundova që ta trajtonja dhe ta mbanja në jetë dhe në aktivitet, në base fizikisht nuk ishte hajtësi më parë. Në qovë se gjithë kohës bashketesës tonë, ne kemi qënë afer me njëri tjetërin, këtë radhë më të mishin të njitur, kur i thonë. Si një artist të talentuar, por edhe si një njëri të jashtë zakonshëm, e kujtojnë edhe miqtë e kolegët. Ishte simbol i fjalës në këngë, ishte simbol i poezisë në këngë, ishte simbol i festivaleve të radio televizionit shqiptar, si për të rritur dhe për fëmijë. Dhe sigurisht përsa do të jetoj kënga, përsa do të jetoj poezia, do të jetoj fjala, do të jetoj edhe Jorgo. Duket sikur edhe i fundi mohikanëve, poeti i fundit, u nda nga ne. Ishte një mjeshtër i fjalës, një personalitet i madh i mendimit letrar, muzikor, bashkëpunëtor i të gjitha aktiviteteve, mbreti i fjalës të artë të dashurisë, me përzgjedhje fjalësh të gjetura, me metafora, me batem në ty, ku di, deri te kënga popullore ajo u bë mbret, njeriu plaket kur do vetë. Jorgo jo nuk ishte njeri i zakonshëm. Ato fjalë i shkojnë vetëm Jorgo Papingjit. Prandaj edhe Zoti i hapi dyrët e parajsë, pikërisht në ditën e poezisë për njeriu në madhë. Sot Jorgo Papingji mbetet një nga figurat më të dashura në historinë e muzikës shqiptare. Kontributi i tij i padiskutueshëm në artin dhe kulturën e vendit do të qëndrojë gjithmonë në kujtesën tonë. I dekoruar me titullin mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës, Papingji është autori 5 këngëve fituese në Festivalin e Këngës, njëra prej të cilave ka marrë pjesë edhe në Festivalin Europian të Këngës në vitin 2014. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi vetëm pas pak.
Ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovener tha se pret nga qeveria e Kosovës e udhëhequr nga kryeministri Albin Kurti të punojë në partneritet me Washingtonin. Gjatë një konference të organizuar nga Këshilli i Ambasadorëve të Kosovës për 25 vjetorin e ndërhyrjes ushtarake të NATO-s, Hovener deklaroi se Kosova duhet të zbatojë marrëveshjet. Nuk ka rrugë tjetër dhe posaçërisht zbatimi në mirëbesim dhe i plot i të gjitha zotimeve që janë bërë nga Kosova në dialog, kjo nuk është e negocueshme. Nga kjo qeveri e Kosovës, ashtu sikurse edhe nga qeveritë paraprake, presim që të punohet në partneritet me ne, derisa vazhdojmë përpjekjet tona për të ndërtuar një Kosovë multietnike dhe të sigurt në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Infrastruktura energjetike e Ukrainës ka rënë prej sulmeve ruse natën mes enjtes dhe të premtes, përpasoi zona të tëra të vendit kanë mbetur pa elektricitet, ndërkohë që është dëmtuar edhe linja që furnizonte impiantin atomik të Zaporizhjas. Zona të shumta të Ukrainës po vuajn mungesën energjisë elektrike, pasi raketat ruse kanë vënë në shënjestër infrastrukturën energjetike. Të paktën 15 shpërthime u regjistruan në qytetin e dytë më të madh të Ukrainës, atë të Kharkivit, bën të ditur autoritetet lokale. Ndërsa në qytetin Porto Odesës, mbi 53.000 banesa kanë mbetur pa energji. Ministri i Ukrainës së Energjisë akuzoi Rusinë se po përpiqet të shkaktojë një dëmtim në shkallë të gjerë të rritit energjetik në vend. Sulmet bën që dhe një linjë që ushqente me elektricitet centralin bërthamor të Zaporizhjes ndërpriste furnizimin. Guvernatori i rajonit Ivan Fedorov deklaroi se impianti ishte në prag të një blackouti dhe se 7 godina në rajon ishin shkatruar dhe 35 të tjera dëmtuar. Në reagimin e tij presidenti Volodymyr Zelensky deklaroi se Rusia kishte qelluar mbi 90 raketa dhe dërguar 60 dron shpërthyes në Ukrainë gjatë valës së sulmeve të bëra gjatë orëve të natës. Përpasoi të paktën 2 persona kanë vdekur dhe 14 të tjerë janë plagosur. Agresioni i fundit vjen një ditë pasi forcat ruse kryen një nga sulmet më të mëdha ajrore ndaj kryeqytetit të Ukrainës, Kievit, ku 17 persona mbetën të plagosur si pasojë pjesëve të raketave që ranë pas u zgjësuan në ajër. Ndërkohë Bashkimi Evropian ka propozuar vendosjen e tarifave mbi grurin rus për të dekurajuar importet e drithrave nga Rusia. Megjithatë, ekspertët paralajmërojnë se Moska ka ende instrument për të destabilizuar tregun nëse këtë dëshiron presidenti Putin. Komisioni Evropian ka propozuar një rritje të tarifave për grurin rus që hyn në tregun e Përbashkët Evropian. Masa do të aplikohet mbi drithrat, parat e vajit dhe produkteve derivate si vaji vegetal që e ka origjinën në Rusi dhe që shitet në çdo shtet anëtar të Bashkimit Evropian. Të njëjtat produkte që vijnë nga Bielorusia, një nga aleatët më të ngushtë të presidentit Putin, do të jenë gjithashtu subjekt i masave. Në bazë të propozimit, Bashkimi Evropian do të aplikojë një tarifë prej 95 eurosh për ton për misrin dhe grurin rus. Një rritje kjo e fort krahasuar me tarifën zero që është në fuqi aktualisht. Produktet të tjera do të jenë subjekti një tarife në bazë të vlerës prej 50% për të përmbushur rritjen e pritshme. Shifrat janë projektuar të jenë të larta në mënyrë që të dekurajojnë biznese të blejnë grurin rus, i cili vitin e kaluar arriti në 4.2 milion tonelata me vlerë 1.3 miliard euro, ndërsa Bielorusia shiti 610.000 tonelata me një vlerë prej 246 milion eurosh. Edhe pse kjo përbën një pjesë të vogël të importeve të Bashkimit Evropian, Komisioni vlerëson se Rusia, një nga prodhuesit më të mëdhenj agrikulturor në botë, ka kapacitete të mjaftueshme për t'i futur drithrat me kosto të ulët në Evropë dhe të shkaktojë trazira në treg, nëse Putin dëshiron ta bëjë. Radikalët e grupit konservator dhe reformistët europian mblodhën në Itali. Ata deklaruan një zëri se mund të bëjnë histori në zgjedhjet e ardhshme europarlamentare dhe mbrojtën liderët e konsideruar autoritar. Publikimi i kartës të vlerave konservatore e frymzuar nga trashëgimia e Shën Benediktit ishte në fokus të një eventi të organizuar nga grupi i konservatorëve dhe reformistëve europian në Subiaco të Italisë. Vendi ku ndodhet manastiri i Shenjtorit u zgjodh për të vënë në dukje rëndësinë e rolit të tij në ruajtjen e traditave, të cilave u referohen konservatorët. Dhe kur zgjedhjet europiane ndodhen tek dera, rritja e mbështetjes për ta duket se përkon me këtë ide. Gabimet që janë bërë nga institucionet e BE-s në 5 vitet e fundit kanë shkaktuar një reagim armisor. Më në fund po mbizotëron një qëndrimi i unifikuar, diçka që e kemi parë të ndodhë në të gjitha zgjedhjet kombëtare të zhvilluara në 5 vitet e fundit.
Eventi u ndoq nga antar të ndryshëm të konservatorëve europian, përfshirë një delegacion të Partisë Radikale Spanjolle Vox, që deklaroi se tej kalimi i dallimeve do të përforcojë grupin. We can unite many parties that have differences. Ne mund të bashkojmë shumë parti që kanë dallime, nëse ndajmë të njëjtat vlera, ne mund të bashkëpunojmë dhe të bëhemi grupi më i fortë në Parlamentin Evropian, në mos në këtë legjislaturë, në tjetrën. Group in the European Parliament, maybe not in this legislature, in the next legislature. Sure. Sipas bashkëkryetarit të KRE-s, gjendja e terrenit të përbashkët është e mundur edhe me partinë e kryeministrit hungarez Viktor Orban. Ha approvato tutte le sanzioni che sono state fatte al regime russo. Ai ka aprovuar të gjitha sanksionet që janë vendosur ndaj Rusisë dhe kanë mbështetur asistencën financiare për qytetarët Ukrainas. Natyrisht, ai ka këndvështrimin e vet për disa çështje, por ka treguar se qasja e tij përputhet me sistemin evropian. Sot, ata që duan ta demonizojnë e bëjnë këtë për të dobësuar kundrështarin dhe për të fituar. Demonizarlo lo fa semplicemente strumentalmente perché ne ha bisogno di separare il campo avverso per poter vincere. Për mbi të gjithë, eurodeputetët nga vëllezërit e Italisë mendojnë se zgjedhjet e ardhshme europiane janë një moment historik për Italinë. Kjo fal rolit të brendshëm dhe ndërkombëtar të kryeministres Meloni. Në Këshillin e Sigurimit të OKB-s ka dështuar rezoluta e Shteteve të Bashkuara për një armë pushimi në Gaza. Dështimi ka ardhur pasi Rusia dhe Kina kanë vendosur veton, duke e cilësuar përpjekjen e Washingtonit një hipokrizi. Rusia dhe Kina kanë vendosur veton ndaj projekt rezolutës së Shteteve të Bashkuara që lidhte armë pushimi në Gaza me lirimin e pengjeve të mbajtura nga Hamas. Kjo ishte hera e parë që Washingtoni mbështeti thirrjet për një armë pushim imediat në rajon, pasi më pari kishte bllokuar përpjekjet e ngjashme të anëtarëve të OKB-s. Votimi erdhi teksa sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken u takua me kryeministrin Benjamin Netanyahu në Tel Aviv. Në një kohë kur Amerika është bërë më kritike ndaj fushatës ushtarake izraelite në Gaza. Ambasadori i Federatës Ruse në Këshillin e Sigurimit, Vasili Nebenzia, e cilësoi draft rezolutën e Shteteve të Bashkuara një spektakël hipokrizie. Ai akuzoi administratën amerikane se nuk bëri asgjë për të frenuar Izraelin në Gaza dhe vuri në lojë kërkesën e saj për një armë pushim në një kohë kur Gaza është dukur nga faqja e dheut. Duke reaguar, ambasadori amerikan në OKB deklaroi se Rusia dhe Kina e kishin refuzuar rezolutën pasi donin që Shtetet e Bashkuara të dështonin. Sërish, Rusia vendosi politikën e saj për para progresit, deklaroi Linda Thomas Greenfield. Projekt rezoluta mori 11 vota pro, 3 kundër dhe 1 abstenim, për para se Pekini dhe Moska të vendosnin veton. Ministria franceze e Kulturës tha se disa shkolla të artit publik janë në një situatë krize dhe mund të mbyllen, sipas saj fondet publike po përdoren në mënyrë të gabuar. Ministra e Kulturës së Francës Rashida Dati ka sugjeruar mbylljen e disa shkollave publike të artit që janë në një situatë krize. Duhet u japin fund këtyre politikave shtrënguese, sepse në fund të fundit kjo nuk e zgjidh problemin themelor dhe do të thotë që fondet publike janë të shpenzuara shumë keq. Tha ajo në një fjalim para Asamblesë Kombëtare të martën. Unë dua shkolla me performancë të lartë, të cilat kanë të njëjtat shanse suksesi për të gjithë, nëse duhet të mbyllim disa shkolla, sepse ato nuk kanë më mjete për të ofruar një mjedis cilësor, ndoshta do të jetë kështu. Franca ka 99 institucione publike të arsimit të lartë të dedikuara për kulturën dhe artet, duke përfshirë 43 shkolla të arteve pamore. Ministria e Kulturës drejton drejt për drejt 10 nga shkollat e arteve pamore, ndërsa 33 të tjera drejtojnë në nivel rajonal. Një mikroqip i aftë të shëroi Verberin nuk është një film fantastiko-shkencor, por teknologjia më e re testuar tek majmunët nga kompania e manjatit të inovacionit Elon Musk. Musk tha se rezolucioni mund të kaloj në të ardhmen shikimin human dhe se asnjë majmun nuk është të lënduar nga ky eksperiment. Një chip që mundëson rikthimin e shikimit, kjo është teknologjia më inovative e cila është duke u zhvilluar në Neuralink, kompania e manjatit të teknologjisë dhe inovacionit Elon Musk. Mikroqipi është në fazat e para të testimit dhe siç dëshmon Musk, ka rezultuar funksional tek majmunët e verbër. Në një postim në rrjetin social X, Musk shkruan se produkti do të quhet Blindsight
Rezolucioni ende i ulët si grafika e hershme e Nintendove, pajisjet e hershme të videolojrave, por si pas Musk, në të ardhmen mund të te kaloj shikimin normal. Musk shtoi se asnjë majmun nuk ka vdekur apo është plagosur rënë nga një pajisje e Neuralink. Produkti i ri ndjek serinë e zhvillimit të teknologjisë telepatike nga Neuralink, e cila i lejon përdoruesit të kontrollojnë kompjuterin vetëm nëpërmjet fushisë së mendjes. Në janar, një pacient i cili u nënshtrua testimit mund të lëvizte kursorin e mausit vetëm me mendjen e tij. Të njëjtën Neuralink postoi një video të pacientit, i cili është katërplegjik, duke luajtur sha. Në Holandarbau, 29 vjeçari i cili një aksident e la të paralizuar duke humbur kontrollin e të katër gjymtyrëve, tha se ai gjithashtu luan videolojën Civilization dhe po studion frëngjisht dhe japonisht fal përdorimit të implantit, i cili e lejon atë të shfrytëzojë potencialin e laptopit pa lëvizur fizikisht. Arsyeja pse u bashkova këtij projekti është se doja të bëhesha pjesë e diçkaje që mendoj se do të ndryshoj botën. Ka ende shumë gjëra për të bërë, por kjo tashmë më ka ndryshuar jetën, konfirmoi Arbau. Regulatori i ilaçeve në SBA miratoi provën e parë të kompanisë në maj të vitit të kaluar. Procedura përfshin fundjen e 64 fieve fleksibël në një pjesë të trurit që kontrollon qëllimin e lëvizjes. Fiet janë aq të imta sa që një robot duhet t'i implantojë ato. Më pas ato lejojnë që implanti të regjistrojë dhe transmetojë sinjalet e trurit në një aplikacion, i cili më pas dekodon se si një person vendos të lëviz. Në botën e sportit, atletët janë të detyruar të konkurrojnë më shumë në mediat sociale për të marrë famë dhe siguruar jetesën. Në epokën digitale, reputacioni në rrjetet sociale është bërë jetik për atletët e nivelit të lartë në kërkim të performancës. Pavarësisht historisë së tij të jashtëzakonshme, Ons Kunzli rregullisht duhet të krahasojë forcën e grushteve të tij me peshën e fjalëve. Në rrjetet sociale, boksieri 30 vjeçar rrëfen rrugtimin e tij. Objektivi: fitoni shikueshmëri për të siguruar jetesën nga pasioni juaj. S'il a pas de réseau, edhe më i miri i të mirëve, nëse nuk arrijet, nuk do të njihet. Shkaku që më bëri të futem në rrjetet sociale ishte kryesisht fakti që pash që kishte shumë njerëz që filluan të merren me sport, të cilët nuk ishin veçanërisht të mirë në atë që bënin, por që kishin shumë famë dhe fal kësaj, ata ishin në gjendje të siguronin jetesën. Thelpsore për tërheqjen e mediave, sponsorve dhe përfshirje në komunitet, përmbajtja e postuar në internet mund të nxisë një karrierë. Me imazhin e tyre atletët duhet të ngjallin entuziazëm në internet, sepse tani talenti nuk mjafton më. Suksesi matet edhe me statistika numerike, si dhe numri i pëlqimeve dhe abonentëve. Për te aspektit të dukshmërisë është një çështje financiare, sa më shumë njerëz të sjell për të më ndjekur, aq më shumë do të më duan promotorët. Pra, un duhet të krijoj përmbajtje për të siguruar që jam ndjekur. Fatkeqësisht ne duhet të mbajmë dy kapele, atë të sportistit dhe atë të menaxhit. Të komunitetit. Të kujdesesh për imazhin tënd është thelpsore me afrimin e lojrave olimpike dhe paraolimpike të Parisit, veçanërisht për atletët rus dhe bielorus. Të autorizuar për të marrë pjesë në një flamur neutral me kush që të mos kenë mbështetur luftën në Ukrainë. Një kompani emërisë së cilës mbahet sekret, do të shqyrtojë të kaluarën digjitale të sportistëve në kërkim të provave të mundshme të mbështetjes. Reputacioni në rrjetet sociale është vetëm një komponent i reputacionit. Shpesh shohim që reputacioni në platforma digjitale është një pasqyr zmadhuese, por edhe një pasqyr shtrembëruese e realitetit. Shpesh e shohim edhe fenomenin e euforis në rrjetet sociale me sportistëve. Ekziston një rrezik psikologjik për atletët. Pak muaj para lojrave olimpike, 6 rus dhe 5 bielorus janë kualifikuar aktualisht si atlet individual neutral, në mundje çiklizëm dhe not, dhe për disa, neutraliteti i tyre tashmë është i kontestuar. Por Komiteti Olimpik Ndërkombëtar siguron se kontrolli i identiteteve digjitale funksionon dhe se imazhi i këtyre sportistëve do të shqyrtohet para, gjatë dhe pas garës. Jade Levin, Euronews, Paris. Shtëpia prodhuese e Margot Robbie do të realizojë një film të bazuar në The Sims, lojën kompjuterike gjërësisht popullore ku përdoruesit mund të përjetojnë simulime të jetës reale. The Sims, një nga emrat më të mëdhenj në botën e lojrave kompjuterike, po bëhet gati për ekranin e madh. Pas triumfit të madh të Barbie vitin e kaluar, kompania e Margot Robbie po bashkohet me Roy Lee dhe Mary Yoon për të sjellë në jetë aksionin e drejtë për drejtë. The Sims është një lojë kompjuterike simuluese jetës reale, ku përdoruesit luajnë si një avatar që ka tipare të ndryshueshme personaliteti, aftësi dhe marrëdhënia, dhe kalon nëpër detyrat e zakonshme të jetës së përditshme, si përgatitja e darkës dhe dekorimi i një shtëpie. Loja është ndërtuar mbi personazhe që kanë synime dhe aspirata. Ata gjithashtu, në varësi të lojës, mund të ndërtojnë një familje. Që nga debutimi i tij në vitin 2000, ekskluziviteti ka evoluar për te origjinës së tij periferike, përmes vazhdimeve dhe zgjerimeve,
dhe është bërë një nga videolojrat simuluese live me fitimet më të larta të gjitha korave, me afro 200 milion kopje të shitura në mbar botën. Në një far niveli Sims nda antipare të ngjashme si Barbie, loja nuk ka rëfim të vërtet dhe shfaq personazhe që vazhdojnë jetën e tyre me gjithse të kontroluara nga lojtarët e lojës. Barbie si një lodër nuk ka rëfim, duke qenë një kukull me një sër karrierash të pafundme, të kontroluara nga lojtarët. Në kuadër të 25 marsit që përkon me festën kombëtare të Greqisë, në Gjirokastër u çel një ekspozitë me punimet e artistëve figurativ. Një grup krijuesish të arteve figurative në Gjirokastër, piktor dhe skulptor, çelën një ekspozitë të veçantë, përgjatë saj u prezantuan punimet e artistëve shqiptar dhe atyre minoritar grek, ndërsa aktiviteti u zhvillua në kuadër të 25 marsit, festës kombëtare të Greqisë. Emrat e spikatur të artit pamor nga Gjirokastra, Adropulli, Saranda e Vlora erdhën në këtë ekspozitë me punime artistike të realizuara në vite. Ka një gjeografi, një gjeografi të gjerë të autorëve. Janë rreth 27 piktorë, të artëve figurative, piktorë, skulptorë dhe grafistë, të cilët me punët e tyre më të bukura, kanë ardhur me kënaqësi për të pasqyruar veprat e tyre. E veçanta e kësaj ekspozite është sepse këtu janë bashkuar artistë shqiptar me artistë minoritar. Dhe kjo bëhet me qëllim që arti i bashkon njerëzit edhe në këtë fushë. Ekspozita të tilla duhet të ketë shpesh, sepse ato na mbledhin të gjithëve, ato na bashkojnë të gjithëve dhe në fund të fundit dhurojnë ato për cilën ne kemi nevojë. Ushqimin shpirtëror, i cili na ushqen çdo ditë dhe na mban gjallë në jetën dhe në përditshmërinë tonë. Ka punime që për mua më duken domethënë shumë interesante, shumë të plotësuara me vlera artistike. Domethënë shumë që më pëlqen mua në veçanti. Ekspozita u mundësua si bashkëpunimi Shoqatës Miqësia dhe Konsulatës së Përgjithshme të Greqisë në Gjirokastër. Përgjatë këtij viti në qytetin e Gurt janë çelur disa ekspozita të arteve figurative që kanë tërhequr interesimin e ardhshësve. Elbasan është zhvilluar festivali folklorik ku morën pjesë 12 grupe të këngës popullore. Çmimin e parë e mori grupi Fierit, ndërsa qëllimi i organizimit të këtij festivali është ruajtja e vlerave folklorike. 12 grupe të këngës popullore qytetare brenda dhe jashtë vendit ishin pjesëmarrës në festivalin folklorik tipologji kombëtar të këngës popullore qytetare, mbajtur në Elbasan edicionin e tij të 18 për gjatë 2 netëve, me synim ruajtjen e vlerave folklorike të këngës qytetare. Ky takimi këngës popullore është edhe një element me rëndësi për gjallërimin e jetës kulturore elbasanase, por edhe një mënyrë për promovimin e qytetit. Ka një mozaik ngjyrash, traditash, kostumesh, veshjesh popullore, këngësh të folklorëve të ndryshme, cila ka tërhequr shumë spektatorin apo qytetarët e Elbasanit që t'i ndjekin. Qyteti janë akomoduar trupat nga të gjithë zonat e ndryshme, bëhet fjalë për gati të 200 e ca pjestar, cilët japin vlerë qytetit të këto aktivitete, japin ngjyra, i shtojnë me shumë dashurinë për artin. Festivali është një tribune këngës popullore qytetare nga e cila ndërthuret në harmoni me elemente tradicional të trashëguar dhe elemente të rinj të orkestrimit dhe interpretimit, por specialistët e folkut kanë një kritik për minutazhin. Do të sugjeroja personalisht si muzikant, besoj që duhet të ripar minutazhi i pjesëmarrjes i përfaqësimit së cilit rreth. Nëse është 15 minuta, është e vështirë se cili rreth të promovoj ashtu siç duhet vlerat që posedon. Ti promovoj atë dhe ti propagandoj se në fund fundi ky festival ishte një lloj ballafaqimi. Juria vlerësoi me çmimin e parë grupin e Fierit. Është një kënaqësi shumë e madhe dhe e veçantë që jemi pjesë e këtij festivali kaq të mrekullueshëm, që arrin të mbaj gjallë të muzikë kaq të bukur. Unë vi nga emigracioni pas 33 vjetëve dhe shikoj këtu mes Shqipërisë time të dashur të vlojë kjo këngë e bukur popullore. Festivali mori hijeshin e mureve të Kalasë e Elbasanit, ndërsa në fund juria vlerësoi me çmim të dytë grupin e Elbasanit, ndërsa instrumentisti më i mirë u shpall Sopot Serica. Kombëtare përballet sot në mbrëmje me ekipin e Kili. Trajneri Silvinho pritet të publikojë formacionin e lojtarëve që do të zbresin në fushë.
Zak Brown rinovon kontratën, ai do të drejtoj ekipin e McLaren në Formula 1 deri në vitin 2025, ndërsa vetë Brown shprehet i kënaqur që do të vazhdoj të jetë pjesë e një skuderie historike në drejtimin e të cilës ka objektiva ambicioze në pistë dhe jashtë saj. Williams në Formula 1 njoftoi se Alexander Albon do të drejtojë makinën e Logan Sargeant në Australian Grand Prix. Informacion kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, ndërkohë për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin euronews.al në App Store dhe Google Play. Vazhdojmë këtu, mirupafshim.